Ministria e Brendshme e Republikës së Shqipërisë ka dërguar një shkresë zyrtare prefekturës së Gjirokastrës ku i bën me dije gjetjen e 2-3 vendeve të përshtatshme për të qëndruar dhe përstrehuar refugjatët që do të vinë nga Siria. Shqipëria po përgatitet për të pritur valën e refugjatëve sirian gjatë muajve të dimrit. Pritet që këta refugjatë të ndryshojnë rrugtimin e tyre, të ndjekur deri më tani për vendet e Evropës. Ata për shkak të motit pritet të zgjidhin itinerarin nga Shqipëria në Maltezi e më pas në Kroaci. Gjirokastra është vendi i parë ku gjatë dimrit zbarkojnë shumë klandestin nëpërmjet pikës kufitare të KKV-s. Ministria e Punëve të Brendshme ka kërkuar prej autoriteteve vendore të qytetit të Gurt gjetjen e dy hapësirave të mëdha për strehimin e refugjatëve sirian apo dhe të vendeve të tjera në lindjen e mesme që largohen nga konfliktet civile. Institucioni i prefektit të Gjirokastrës ka siguruar dy prej këtyre hapësirave që ndodhen në brendësi të vijës së verë të bashkisë. Tereni po përgatitet në fushën e aerodromit të Gjirokastrës, e cila gjendet përbri Lumidrino. Ndërsa një tjetër hapësirë është edhe fush pushimi që ndodhet brenda territorit të ish brigadës së këmbësorisë të forcave të armatosura përbri kilometrit të dytë në aksin nacional Gjirokastër-Tepelen. Sipas burimeve të Report TV, këto dy hapësira do të shërbejnë për strehimin fushor të klandestinëve që do të vijnë nga Greqia në Shqipëri si vend tranzit. Mësohet se kapaciteti maksimal akomodues për këto dy vende i kalon 10.000 persona. Ministria e Brendshme ka siguruar gati 5.000 çadra ambulante, të cilat do të shërbejnë për refugjatët sirian. Po ashtu ata do të kenë në dispozicion edhe 3 mjek, 4 infermier dhe 2 kuzhinier. Infrastruktura sipër përmendur do të fillojë të ngrihet sapo të zyrtarizohen këto hapësira si vende për pritjen e refugjatëve sirian.